Afati për aplikimin në skemën kombëtare të mbështetjes në bujqësi përfundon këtë të premte, ndërsa në qarkun e Korçës është shënuar një interes i shtuar nga fermerët, sidomos për përfitimin e naftës pa akcizë. Mbi 10.000 fermerë kanë aplikuar për të përfituar nga skema e naftës për punimet bujqësore. Si gjithmonë, pas mbarimit të procesit të aplikimeve, fillon procesi i kontrollit administrativ të dokumentacionit. Pa diskutim që ka dhe fermerë të cilët kanë mungesa në dokumentacion, ne do të komunikojmë me ta dhe do të bëjmë të mundur që këta fermerë të plotësojnë dokumentacionin e munguar. Si vetë kishte një risi tjetër të veçantë, që ishte edhe fatura tatimore e marrjes së plerave kimik fidanëve apo pesticideve, gjë e cila bën formalizimin sa më të mirë të fermerëve, ndërgjegjësimin e tyre për të qenë sa më të rregullt e jo vetëm në skema, por edhe në prodhimin e produkteve bujqësore. Përveç skemës së naftës, fermerët kanë treguar interes edhe për masat që lidhen me sektorin e blegtorisë dhe bletarisë, megjithatë shprehen se ndihma nuk është e mjaftueshme për të mbuluar të gjitha kostot. Kam aplikuar dhe për blegtorinë. Sa klerë do keni? Çfarë? Kemi një 40 kere lopë. Jeni përfitues për herë të parë apo keni? Jo, kemi përfituar zhorat. Nga 100.000 për secili lopë. Me mjaftueshme është për ju? Për mjaftueshme s'është, po edhe pa hiç mirë është. Çfarë vështirësish hasni? Ju si blegtor? Po të si se subvencionimi është shumë i pak tash. Për lopa 10.000 lekë të reja, se arritot kosto është vetëm. Pas përfundimit të afatit të aplikimeve, do të nisë faza e verifikimit në terren nga grupet e specialistëve për të konfirmuar të dhënat e paraqitura dhe për të siguruar zbatimin korrekt të skemës.